Një tërmet i fuqishëm me magnitud 5.3 ball të shkallës Richter goditi Greqinë të dielën e 9 janarit, lëkundjet e të cilit u ndjen në disa pjesë të Shqipërisë dhe Kosovës. Sismologu Shemsi Mustafa thot se Kosova gjendet afër zonës që ka aktivitet të lartë sismik, prandaj nuk përjashtohen tërmetet në të ardhmen, por pritet të jenë me intensitet më të ulët sesa ato që kanë ndodhur në Kroaci, Shqipëri, Greqi e Turqi. Po ashtu, Mustafa pohoj se kjo zonë është goditur nga tërmetet të fuqishme në 3 vitet e fundit. Në këtë zonë, nga këtë presion, nga këtë kontakt, nga këtë fërkim shumë i lartë të këtyre dy pllakave, të gjitha vendet të rrëdhë kësaj afër kësaj zone dhe buzë kësaj zone mund të goditen me tërmetet të fuqishme. Dhe kjo të regon që edhe vendet që janë afër këtyre zonave, faktikisht mund të goditër dhe nuk duhet të injurohen tërmetet që kanë duhet tërmeti i djeshtit po dhe para një dhe ditë që ka goditër në Kretë, do të një tërmeti fuqishëm që është pikrisht në kontaktin e këtyre dy pllakave. Mustafa shton se tërmetet nuk duhet të injurohen. Kohën, lokacionin dhe masinë e tërmetit nuk ka pajisje që mundet me ditë, do të në paralelu. Për posë që ne i bojmë monitorimin e gjave sismike, si ne jesim të gjitha vendet, dhe në basë atyre monitorimeve faktikisht e dim më saksisht se ka i kemi zonat më të rrezikshme, sepse në sikur rastin që kemi Kosovën, kemi disa zonat që janë me aktivitet sismik më të lartë, sepse kemi pulsime më të shpesha të tërmeteve, si që janë zona Istok Pej Prizren, zona Anamoraves Feriza Viti Gjilan, dhe zona e veriore e Kosovës, Leposavić deri në Kopamik. Kështu që ato zona, ato pulsime na tregojnë që janë zona që mund të goditen me tërmetet dhe më të fuqishme. Kurdo që ndodh një tërmet, është me rëndësi se si veprohet. Lidhur me këtë pjesë, Mustafa jep disa këshilla. Zgjatja e tërmetit është pak sekonda. Dhe nuk t'jep kohë ti faktikisht më largu nga objekti, sidomos nga objektet kolektive, dhe në ato momente shpejt e shpejt faktikisht duhet të gjetë qindet mrenda objektit ku je një objekt që mundet sa të pak me mbrojt vetën, si që janë tavolinat dhe të trezat, deri sa të kalojnë ata 4-5 sekunda dhe me njerë më njërë të organizume, po plasë edhe të familjet të organizume si familje të dalin jashtë në hapësirë, por jo vetëm të delveshvet, për duhet të trokitet në gjdo derë të banesave, mos kamet kurse pse ka dhe të moshuar, ka dhe fëmi, familje me fëmijë të vogël që smunën vetë pa ndihmën e dikujt edhe të dalin jashtë, sepse siguria nga tërmetet është vetëm hapësira. Përdorimi ashensor nuk lejohet, do të thotë këto mjete ndezë nuk lejohet, sidomos tash jemi në një kohë që shumë është duke shfrytzuar edhe gazi për edhe për armistin, edhe për ato janë shumë të rrezikshme, duhet gjithëherë me mbyt, po paraprakisht çdo krye familjar duhet me folur me anëtarët e familjes se si të veprohet gjatë një tërmeti dhe pas tërmetit. Derisa ne e dim se faktikisht dërtimet kanë qenë pas lufte me një intensitet shumë të lartë, është problem edhe hapësira, sepse e vetmi vend i sigurt për kur ndodhet tërmeti janë hapësira, që të dalin qytetarët në hapësira dhe të presin një konfirmim atë kthehen ajo. Lëkundjet e tokës ndodhin për shkak të lëvizjes së pllakave tektonike, lëvizjes së korës së tokës apo shpërthimeve të mëdha që lëshojnë shumë energji.